Kompani të ndryshme në sektorin e ndërtimit, shërbimeve bankar, spitale e klinika u bën pjesë e panajirit të punës në Universitetin Europian të Tiranës. Presidenti i UET Selami Xhepa foli për nevojën e bashkëpunimit të biznesit me akademinë për të adresuar gërryrje në tregun shqiptar të punës. Punësimi në Shqipëri është kthyer në një sfidë të madhe dhe unë besoj që ky është viti që ne duhet të flasim fort për punësimin. Ndërsa presidenti i Unionit të Prodhuesve Shqiptar Arben Shkodra dau tre mesazhe në fjalën e tij që i drejtoheshin bizneseve dhe botës akademike. Unë mund t'ju them me gojën plot që ne kemi 60% vakanca në prodhimin vendës. Kështu që këto vakanca mund të plotësohen nëse ne orientojmë më së miri punësimin e të rive. Që prej themelimit të tij Universiteti Europian i Tiranës ka punuar në përshtatjen e kurrikulave dhe programeve të studimit me kërkesat e tregut të punës, duke ngritur edhe bordet e tregut të punës, që sjellin edhe zërin e parë të nevojave që hasin për profesionist. Po ashtu UET është i përfshirë në projektin 500+, që e bën këtë institucion të arsimit të lartë të jetë në kontakt dhe bashkëpunim me më shumë se 500 biznese nga gjithë Shqipëria, që u vjen në ndihmë studentëve për praktika profesionale dhe punësim.